Amë në mon pak, ma se s'ki eq asnjë. Vesh pak. Se e një, një ku të burë? Ketë jënë rohë. Po, në ku bi? A po bjenë? Po. E pja Marcelës. Që ka shumë pja? Ja, ku më lonë. A në dhe një, po të ima ta? Ska më në dëmë, cak. Se njësë është 4 të tifusin. E që me ndoje pak, më falë që pëtëm. Më e marë, që me ndoje është i të kryt e eke mikrofoni e për të gjumën e. Ko e ki? Që në mërë e alë, që në mërë e alë. Apo bjanë me flajtë? Apo bjam me plajt? A jetë të dofë në rrë? Ama ka. Ha? Jo, ama ka. Përni me. Ama mbrevë të takë. Regjia, se të të mi kalëzum. Borë dhe e ka adminin. O të cakë, do jam marrë shpra po të cakë, a? Po se jam marrë më përsonëte. Se jam marrë më përsonëte. Këmë të lomë pa fullë. Ha? Këmë të lomë pa fullë. Bravo, cak, bravo. Gjëtë natëm. Bravo, cak, bravo. Okej, papo. Qa të thotë, vje jote? Bravo, stavë. O, zëtë. Më vazri, që mënë e menë? Ja. E shokë me ti. Kesh në dhëmë të kuqë. Ha që fojnë. Kesh në dhëmë të kuqë. Anja. Vesh mos dyshin me asitë. Valej, unë si kam shklu tullat, asë një se kam. Jo, se kesh në dhëmë të kuqë, dhe co kesh po. Po tullat nuk i kish shklu, po janë të të një të thënë mo të cak, mësja jep, mësja merë, mësja banë, mësja asitë. Ja, s'ko lidhe, unë... Bo, beti e, të ka qire, e gujë shumë të ka qire. Unë s'ja vete, a më këtë në letrat. Ma në më qka doni. Mos i shlojnë tokë pa shababën të më borë. I shlojnë tokë, unë. Po ju se denominim. Valla, i shlojnë, në është në dalë në minim. Ajtajt? Po që s'pi shlojnë për në hati. Ku i ki pullat. Pa i ke këmë, po të me Instagramit, me pullat, pa i ke. E, mërë qika, qështu e ki nga të smu pëllë?